Kreu i prezencës së OSBE-s në Shqipëri, Vincenzo De Monaco, i ka bërë një apel të fort politikës dhe policisë së shtetit që të zbatojë ligjin dhe të mbajnë larg zgjedhjeve të inkriminuarit. Kriminalët mund të zotrojnë shumë gjëra. Ata kanë armë, para dhe mund të shtjerën si të fuqishëm, por në të vërtet, ajo që i frikson më shumë është një diçka shumë e thjeshtë. E vërteta. Dhe prania ime këtu, pranë drejtorit tuaj dhe pranë jush, është pjesë e përgatitjes së një prej festimeve më të rëndësishme të demokracisë, zgjedhjet e 25 prillit. Kreu i KQZ-s Ilirian Cilibashi e vuri theksin tek domosdoshmëria e mosprfshirjes së punonjësve të policisë në fushatën elektorale. Veprimtaria e policisë së shtetit duhet të karakterizohet nga neutraliteti dhe mosndërhyrja, pra ofruesit e sigurisë publike nuk duhet të jenë të angazhuar në politikë. Nuk duhet të marrin anë apo të demonstrojmë preferenca politike për subjekte politike të caktuara apo kandidat të caktuar. Ndërsa drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu tha se fushata në kohë pandemie kërkon angazhim shumë më të madh të uniformave blu. Këto zgjedhje zhvillohen në një situatë veçantë, të imponuar nga masat kundër pandemisë COVID-19. Të cilat ndikojnë në zhvillimin e fushatës nga subjektet zgjedhore, por nga ana tjetër janë një angazhim më tepër për punonjësit e policisë së shtetit, të cilët duhet të veprojnë me korrektësi dhe vendosmëri në zbatim të ligjit dhe vetëm ligjit. Deklaratat u bën në nisje të procesit të trajnimit të punonjësve të policisë që do të angazhohen në mbarvajtjen e procesit zgjedhor të 25 prillit.